Versace Gang. Bravo. Bă, ce e bucur. Bucur. Mirë, po e... Po e përshëndesim edhe Bukuroshën, mundet me dojtë? Po ku ti dishe në nëmë? Vajza pju pëlqejnë tesha që kanë zgjedhë djemë. Shumë të bukra. Shumë të bukra. Shumë të bukra. Ikzofshin. Neve na tregun që ka kanë zgjedhë, juve ju tregojnë tani mas projmet. Shumë bukra. Okej, mirë, po vazhdojmë pra me rrjedhën e emisionet. E mbyllim lidhjen me shtëpinë. E më duke të bëja. Na? Tashun. Jo, më falni, ka ndoni këtë shkopte. Më falni. Aje zotëria i ka morë një porë kompletat, cilat janë për vlovin të më, edhe më duen mi morë. Po, sa shpërbë. Besoj se kamerat nuk janë, se do më shkanë fëtyra. Po, vlovin të në ki këtu ti? Po, po, këtu e kam. Ndaj, për shtati me vetën time. Kjo është në ti banore. Dhe më profesori? Pse e kam qëllimin? Edhe profesori nuk më pëlqen gjuhën e borë që e ka morë. Po, mërë një kuzhinjeri. Banor? Qa kuzhinjeri? Banor, po më të gjane? Po. Pra, Arba është banorja më e re, e shqipë të qaj homë. Arba. Kërë e njëpë shumë falë lojë. Nuk më latë me bu lojën mirë, mërë pëse së më latë me përpozorin, mërë vlo. Përshëndetje, Arba. Përshëndetje. Përshëndetje, gëzofsh këtu. Përshëndetje. Unë e kështu thonë që shkatë marë se këtaj më të anina. E këthen, e këthen. Ashtë e lirë kjo? Po. Ja, ullo këto se. Më së ndrojmë venit. A, ba në. Ma ja, ti sa ma prishe Leoni, ma e se deshta profesorin, mëre. Nuk e di të mani, ma dha e... Cilit pre juve ja umur menja që është banor e re? Pupa! Pupa, pse pupa? Se në momentit që erdi pati emocion, edhe nuk e pa vetën të më dhe dhe aqë, vetëm se i tha të lutëm, tha të lutë ma jo është ta për vlaun tim. E mendova thash si ka mundësi, dhurata është dhurata dhe të kthehet mrapë që së është e mundur. Gjithës ti mendova thash kjo është banorë dhe pik. Pra, si që dini, Arba është banorja më e re e It's My Home. Arba... Mësë e gardë, Arba. Mësë ju gjeta. Po? Arba, si pëndi është mrena asaj shpiz? Shumë mirë, shumë super. Bele ko kanë edhe matë mirë se sa në televizion. Që pa ndije një koka me u bu pjesë e këti formate? Gjenë shumë e mire, pa përshkrushme. Ty paka shumë publiko është mësumet po, është mësume karakterin tëndë, pra si që dene, Arba ka qenë pjese It's My Love 2-shet. Arba, pëse ki vendos më anë këtë format? Kom vendos më asë shumë të puna qikave që i gëmë po qikat, jo që pjo thamë veç hajtë, se nashtë tam keni po një It's My Love, së une e thamë ato që e menoj. Kam nevoj për shoqe të reja, kështu që kam ardhe dhe me sfidu vetën, pse jo dhe me fitu. Pas këm pëlqy shumë qikat. Po. Okej. Banor juve, që shpju duke të Arba? Shumë e mirë. Më pëlqen gjyra që ka. Arba një me, pse ke vendos me vesh këtë në gjyrë? Që e mërët me plët dashni edhe besoj se me dashni ka me dollë. Okej. Lojë kam bashkë diri në fund. Arba, kush për të pëlqen ma shumë tja ty vrana? Krejt njejt. Krejt njejt. Po, nuk mëj me thonë për njonin përshkak se alo nuk e njonë bos ofër. A me ndonë Arba që eksperienca jote që e ki me televizionin ko me të ndimu ma shumë? Po. Me ndonë që po. Okej, atër klipin e Arbës do të shojmë bashkë me publikon, kështu që shkojmë e klipin edhe këthejmë i prapë. Përshëndetje, unë jam Arba që shëmë njënit gjysa për juve. Jam Arba, vikë ka qëtëti 5. Jam 22 për fatë mirë prapë para juve, dojë bëjë 23. E lidhur.
Modeling? Bă, ce ai găsit? Eu am shumë besnik e Lidhia. Reguam në teme pozitive, ju atë orben që veç bërtet në studio, po edhe ato së shpirtin shumë të një që jam. Kur quna pi gjumit, pa e pi, pi e në teme dhe pi në cigare, s'kam qëtë kërkosh më këllisore. Shurit e Beluli me motferot, jem do këtë motorblok? Dëshirën ato që më ka thonë, para disa mujve që më janë njësë bashkë një emision në gotë e tjetë të umëtorë.